temperatura nuk ulet, cilët janë skenarët e mundshëm? Në rast të parë, paracetamol dhe ibuprofeni nuk e ka bërë ende efektin sepse ti pret që ajo të bjerë për 30 minuta, por jo, ai do 60 deri në 90 minuta, kështu që duro. Arsye e dytë, mundet që të jetë një fëmijë i dehidruar, pra një fëmijë i cili ka temperaturë, ka ditë me temperaturë, nuk ka pirë mirë, është i dehidruar, kështu që çfarë ta ndihmoj për uljen e temperaturës, jepi sa më shumë ujë, trisol, lëngje, frutash, dhall, qumësh gjiri, duhet i jepni pafund lëngje. Arsye e tretë, ndoshta doza është e papërshtatshme, do të thotë që mund të jeni dhënë më pak se pesha e tij trupore dhe prandaj nuk po bie. Një arsye tjetër, mundet që të kemi të bëjmë me një ulje, jo ajo ulje që prisni ju, do të thotë që mund të ulet me 0.5 gradë, 0.5 deri në 1 gradë, por do kohën e vet që ta bëj procesin. Një arsye tjetër, mundet të kemi të bëjmë me një infeksion viral ose bakterial i cili do disa ditë që të kalojë, do të thotë që mund të dojë në rastin e infeksionit viral 2-3 ditë dhe një bakterial mund të zgjasë edhe më shumë dhe mund të kërkojmë normalisht dhe vizitën tek mjeku. Por kur do ta çoni ju për vizitë? Në rast të parë, nëse temperatura do zgjasë mbi 3 ditë, nëse është një fëmijë i dehidruar, nëse kemi të bëjmë me konvulsione, nëse është një fëmijë i përgjumur dhe shumë e rëndësishme nga të gjitha do vlerësoni gjithmonë, nuk do trajtoni temperaturën, do trajtoni gjithmonë gjendjen e përgjithshme të fëmijës dhe atë do vlerësoni gjithmonë. Ju përshëndes.